Të takohemi në edicionin informativ, krejt në fillim do ju veçoj disa për zhvillimeve kryesore deri në këtë moment. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka deklaruar se shteti i Serbisë nuk mund të jetë pjesë e NATO-s përderisa është një shtet që flen mbi varrezat masive të shqiptarëve. Ky reagim vije pasi ambasadori amerikan Christopher Hill tha se Serbia është partner më i afërt i NATO-s se Kosova. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Ovenier është takuar me zëvendës kryeministrin e vendit Besnik Bisnimi. Pas takimit Ovenier do të ketë një adresim për media lidhur me atë se çfarë u fol në takim. Një pjesë e rrugës George Bush do të lirohet nesër për qarkullim. Kjo është konfirmuar nga drejtori i shërbimeve publike Bekime Brestovci. Ky i fundit tha se kjo do të bëhet vetëm deri tek hyrja e parkingut në Toksor. Kosova është renditur në 29 në listën e vendeve më të lumtura në botë. Finlanda është ende vendi më i lumtur në tokë, derisa Britania dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shënuar një rënje në tabelë, raporton në raportin e lumturisë botërore. Agjencia OKB-s për motin ka alarmuar se ka gjasa të mëdha që 2024 të jetë një vit me temperatura rekorde. Organizata botërore e meteorologjisë u ka bërë thirrje qeverive të shumë vendeve që të punojnë në zvogëlimin e ngrohtësisë globale. Qëndrueshmëria, check. Testimi përfundoi me sukses. Komodita Home, arsyeja e gjumit të mirë. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Ovenier aktualisht është duke zhvilluar takim me zëvendës kryeministrin Besnik Bisnimi dhe më pas pritet që të ketë një konferencë për media pas këtij takimi. Në momentin që ambasadori amerikan do të jetë në konferencë, do ta sjellim drejt për drejt gjatë këtij edicioni informativ. Derisa ndihmës sekretari për çështje ndërkombëtare të narkotikëve dhe zbatimit të ligjit Todd Robinson sot do të vijë për vizitë zyrtare në Kosovë. Ai fillimisht është ndalur në Tiranë, ku është takuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Robinson do të qëndrojë në Kosovë me datat 20 deri me datat 22 mars, por nuk do të takohet me kryeministrin e vendit, sikurse bëri në Tiranë. Në Prishtinë, ai do të takojë presidentën Vjosa Osmani. Veç me Osmanin, sipas njoftimit të Departamentit Amerikan të Shtetit, ai do të takohet edhe me partnerët në sektorin e zbatimit të ligjit dhe të drejtësisë. Kryeministri Kurti u injorua së fundmi edhe nga zyrtarja e lartë amerikane e USAID, Eric McKee, e cila në fillim të muajit qëndroi në Kosovë për një vizitë zyrtare, edhe ajo për të takuar vetëm presidentën Osmani. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, ka deklaruar se Serbia është aktualisht një partner më i afërt i NATO-s se sa Kosova dhe përsëriti se asociacioni komunave me shumicë serbe duhet të themelohet. Hill këtë tha në RTS, ndërsa fliste për ngjarjet e viteve 1998 dhe 1999 para bombardimit të Jugosllavisë. Duke folur për asociacionin, Hill shprehu qëndrimin e Washingtonit, ku sipas tyre, themelimi i tij është detyrim i vonuar. Ai përsëriti se Shtetet e Bashkuara të Amerikës qëndrojnë pas saj dhe këmbgulin për të, teksa shtoi se pritshmëritë e Amerikës në Rambuje ishin që pas disa vitesh të gjithë do të ishin në Europë, por rezultati ishte dukshëm i ndryshëm. Por se Serbia nuk mund të jetë pjesë e NATO-s përderisa ka shkelur vlerat me të cilat është ndërtuar aleanca, e tha presidenti i vendit Vjosa Osmani. Do ndjekim në vazhdim një deklaratë të presidentës. Ekziston vetëm një shtet që është më larg NATO-s se sa Serbia, e ajo është Rusia e Putinit. Një shtet si Serbia, i cili vazhdimisht ka shkelur vlerat kryesore mbi të cilat qëndron NATO-ja. Pra mbrojtjen nga forcat autoritare, mbrojtjen nga shtetet të cilat shkelin rregullat bazike të së drejtës ndërkombëtare. Siç është Serbia, lëre që është larg NATO-s, por as nuk mund të ëndrrojë një ditë të jetë pjesë e NATO-s. E dyta, Serbia vet, për shkak se pikrisht është anti-vlerave të NATO-s, nuk ka shprehur ndonjëherë gatishmëri që ta antarësohet në NATO.
Manastiri i Deçanit tashmë ka regjistruar në emër të tij 24 hektar tokë në kadastrën qendrore të Kosovës në Prishtinë. Kështu ka bërë të ditur dioqeza e Rashkës në Prizren e Kishës Ortodokse Serbe në Kosovë. Në bazë të ekstraktit kadastral, mund të konfirmojmë se është zbatuar vendimi i gjykatës kushtetuese vitit 2016 dhe manastiri dhe në kadastër njihet si pronari tokës kontestuar më herët. Me këtë, ata thonë se mund të kalkulojmë se procesi i kahershëm ligjor që është zhvilluar rreth 24 hektarëve tokë të manastirit të Deçanit më në fund është zgjidhur, thuhet në njoftimin të cilin e raporton në Radio Europa e Lirë. Javën e kaluar, kryeministri Kurti dhe zyrtarisht njoftoi se ka urdhëruar për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese rreth manastirit të Deçanit. Derisa kryeministri i vendit Albin Kurti po kërkon nga Britania e Madhe që të dërgojnë më shumë trupa në Kosovë për të parandaluar luftën në Ballkanin Perëndimor. Ai në një intervistë për Britanikën dhe Telegraph tha se ka vetëm një prani simbolike të NATO-s në vend dhe nuk do të mjaftonte për të parandaluar një pushtim nga Serbia. Vërejtjet e kryeministrit erdhen pasi Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë, la të kuptohet për një përpjekje për të rimarrë Kosovën në fillim të kësaj jave, duke thënë se Beogradi do të pres momentin më të mirë të mundshëm dhe, siç tha ai, do të shfrytëzojnë mundësinë e tyre. I pyetur nëse Britania duhet të rrisë praninë e saj ushtarake në rajon, Kurti tha: "Mbretëria e Bashkuar është pjesë e NATO-s dhe ata veprojnë dhe operojnë në atë mënyrë. Unë besoj se duhet të ketë më shumë trupa të NATO-s në Kosovë", është shprehur shefi ekzekutivit. Ndërsa në vazhdim kemi ambasadorin amerikan Christopher Hill Jeffrey Ovenier pas takimit me Besnik Bistimin. Ndjekim bashkë. Lajčák gave about yesterday's meeting. There were some positive signs, and this was our efforts to talk about how we can continue to encourage positive movement. The position of the United States remains very clear on this. We respect the authority of the Central Bank of Kosovo. We understand it has the responsibility to govern and determine monetary policy for all the territory of the Republic of Kosovo. This isn't about the dinar. This is about the manner in which the regulation of the central bank is implemented, but we're concerned that the manner which is implemented, as my colleague Gabe Escobar talked about last week, we're concerned about the manner which is implemented could be affecting vulnerable populations, and particularly, but not solely limited to the Kosovo Serb community. We think it's important to change its implementation or enforcement to address those concerns, and our conversations on that continue. It's good to see that there are opportunities for both Kosovo and Serbia to provide some thoughts on how that can be done with follow-on meetings next week under the responsibility of Mr. Lajčák. We welcome all that. Has Mr. Brislimi presented to you the proposals that are going to take into the table on Friday? He did not give me specific proposals. I think the government is still working on them as is appropriate. I did want to share our views, which I've consistently done, because we want to be constructive in this process, but we think it's a very important issue to be addressed. Mr. Ambassador, how do you commend the declaration of Ambassador Hill on Serbia-NATO relations, and also if you have any comment on recent Vučić threats on West about the relation with Kosovo? So I think it's important to be very, very clear about what the policy of the United States government is. A fundamental point is we believe that each country should be free for itself to make its own choices for the alliances and the organizations that it belongs to. And in fact, that is a large part of our engagement in support of the people of Ukraine. We believe the people of Ukraine should be able to choose whether or not they are members of NATO or the European Union and not let others make that choice for them, in this case Russia. And we are doing everything we can to stop Putin's brutal invasion of Ukraine on this issue. But this fundamental point that countries get to decide for themselves their security arrangements, their alliances, their relationships is a fundamental part of American foreign policy. Now, taking that to the region, we welcome and are very aware that Kosovo has made a choice that it wishes to join NATO someday, and we do everything we can to support that goal. We believe it would contribute to regional stability and security. The United States has invested a lot of energy and effort to support the people of Kosovo and support the Kosovo security
security force as it continues its transition to a NATO interoperable multi-ethnic territorial defense force subject to civilian control. We've put in a lot of effort. We do training, equipment, exercises, sales of armaments and equipment to support that goal. That remains our goal. Kosovo does face a challenge in that some members of NATO have not recognized Kosovo the way the United States and many of our partners have as a sovereign independent state. We want to see that change. We want to see Kosovo's future in NATO advance. Kosovo aligns pretty well with NATO with regard to values and with regard to institutions. So it's more of a question of getting these outstanding issues resolved and seeing it advance. We fully expect to see Kosovo as a full member of NATO someday, and we're working towards that goal. So I think that's all I can say on this issue right now. I would dispute those who want to make comparisons and contrasts of who is standing where in relationship to whom. There's an enormous amount of engagement advancing Kosovo's security, including if it chooses to exercise it, and as it does, its right to move towards NATO membership. On your second question, on the question of recent perceived or real threats, I can only say this. The United States has stood firmly with the people of Kosovo for an awful lot of years, and particularly indirectly in response to any threat to the territorial integrity or security of Kosovo, and that remains the case. I'm not done. Kosovo has the benefit of a large NATO mission here, unique in the region, and there's enormous security guarantees associated with the presence of a NATO force. A NATO force that includes several hundred American soldiers standing with NATO allies to ensure freedom of movement, safe and secure environment, and is a complete deterrent to any sort of attack that people are concerned about. I can only say that our commitment to Kosovo security, the security guarantees the United States has provided, remain as strong as they ever have. And we do not lose sleep at night worrying about that threat because we believe NATO is primed and ready and prepared. And I don't think the people of Kosovo should be losing sleep about this either, because the most successful military alliance in history has a very robust presence here ready to do the necessary. Mr. Ambassador, Escobar said on Friday that Kosovo has 2 more conditions for membership. That is not what he said. You are misrepresenting what he said. I'm mentioning some properties in the north. What is being talked about since this condition has not been mentioned before? Well, I appreciate the question because I want to dispute the question completely. That is not what Gabe Escobar said at all. What he said was the Council of Europe issue is an important issue, and there are some European countries that have talked about these additional circumstances. He was not laying out a position of the United States of America, so I don't have much more to say. All right, I think we're good, but thank you very much. Thank you, sir. Tani kemi gazetarin Besnik Tahiri për na sjell pra të gjitha të përkthyera. Hovinier foli për dinarin, foli gjithashtu edhe për aspektin e sigurisë dhe antarësimin në NATO. Besnik, për ta përmbledhur këtë deklaratë Hovinier. Po ishte një deklarim I gjatë I ambasadorit amerikan Jeffrey Hovinier pas takimit me zotrin Bislimi, tha se çështja e dinarit është prekur në këtë takim dhe se ende nuk e din çfarë propozimesh do t'i sjellë Kosova në tavolinë të premten, ndërkaq dha edhe siguri të forta sa I përket antarësimit në NATO të Kosovës, duke thënë se është një shtet pro-perëndimor dhe përpas asaj ambasadori amerikan foli edhe për çështjen e 2 kushteve që sipas deklaratave që I kishte bërë emisari amerikan Gabriel Escobar para disa ditëve, se janë 2 kushte për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës përpas kushtit për bartjen e tokave të manastirit të Deçanit. Zotri Hovinier tha se ky nuk është pozicioni amerikan, sipas tij zotri Escobar ka folur se ekzistojnë shtete evropiane të cilat sipas tij kanë 2 kushte, por këto nuk janë kushtet amerikane dhe se sipas Hovinierit Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten partnere shumë besnike dhe e sigurt për popullin e Kosovës dhe për sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës. Kjo për faktin se ambasadori amerikan në Beograd mbrëm tha se
në një farforme Serbia është më afër me NATO-n se sa Kosova. Zotri Hovenier tha se kosovarët, ashtu siç bën edhe ai vetë, duhet të flajnë të qetë për shkak se Kosovën sipas tij e mbron aleanca më e fuqishme dhe më e suksesshme e njerëzimit që është aleanca NATO, po ashtu tha se prania e NATO-s është mjaft e shtuar dhe mjaft e rëndësishme, dhe kjo për faktin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ndërthemeluesit dhe po ashtu edhe marrin shumë pjesë në misionin paqëruajtës të NATO-s KFOR-in. Duke u kthyer te çështja e dinarit, ai tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten në kërkesat e tyre që të kihet kujdes me atë se si do të implementohet rregulloria e re e Bankës Qendrore të Kosovës për operacione me para të gatshme, ndërkaq që thash edhe një herë në fillim pas adresimit të tij, ai tha se zotri Bistimi nuk i ka prezantuar se çfarë propozimesh do t'i dërgojnë të premten, do të thotë pas nesër në Bruksel, do të thotë te Miroslav Lajçak që është ndërmjetësuesi evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ndërkaq të hënën do të mbahet një takim sy me sy edhe i zotrit Bistimi bashkë me kryenegociatorin e Serbisë Petar Petković. Besnik, faleminderit shumë për gjitha informacionet që solla për shikuesit tanë, një përmbledhje e deklarimeve të Hovenier. Derisa në vazhdim flasim për një pjesë të rrugës George Bush, e cila do të lirohet nesër për qarkullim. Kjo është konfirmuar nga drejtori i shërbimeve publike Bekim Brestovci. Ai për Klan Kosova ka thënë se kjo do të bëhet deri tek hyrja e parkingut nëntoksor. I njëjti thotë se kjo do të lirohet vetëm për ata që do të qarkullojnë për shfrytëzimin e parkingut. Rruga George Bush ka pothuajse një vit që është mbyllur për qarkullimin e veturave. Komuna e Prishtinës fillimisht kishte marrë vendim që në hapësirat e këtij bulevardi të qarkullojnë vetëm mjetet e transportit publik dhe taksit, por më pas u mbyll plotësisht për qarkullim. Sot në ditën ndërkombëtare në fakt të lumturisë që shënohet çdo 20 mars, Kosova zë vendin e 29 për nga lumturia dhe mosha e re janë më të lumtur se ajo mbi 60 vjeçare. Finlanda kryeson edhe një herë raportin e lumturisë botërore, i cili është publikuar së fundmi dhe që matë mbështetjen sociale të ardhurat, shëndetin, lirinë, gjithashtu edhe mungesën e korrupsionit për të përcaktuar lumturinë kombëtare të një vendi. Finlanda është në krye të listës për 7 vite me radhë, e ndjekur nga Danimarka dhe Islanda. Sipas raportit, Afganistani dhe Libani të shkatruar nga lufta, veten 2 vendet më të palumtura në këtë sondazh. Për fund do të flasim për Agjencinë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për motin, të cilët kanë lëshuar atë që quajtë si vrejtje e kuqe për klimën, duke alarmuar se ka gjasa të mëdha që 2024 mund të jetë një vit me temperatura rekorde. Ky mekanizëm që ka selin në Gjenevë të Zvicrës u ka bërë thirrje të gjithë akterëve që të punohet fort në mënyrë që të zvogëlohet ngroja globale për të paktën 1.5 gradë Celsius krahasuar me periudhën e paraindustriale. Në një raport që është bërë publik para një takimi të madh të ekspertëve të klimës dhe ministrave të qeverive, thuhet se lajmi i mirë është që kapacitetet e energjisë së ripërtrishme janë shtuar me 50% krahasuar me vitin 2022. Sidoqoftë, kreu i Organizatës Botërore të Meteorologjisë ka thënë se kriza klimatike është sfida më e vështirë me të cilën po përballet njerëzimi dhe shtoi se kjo në një farë mënyre kombinohet me krizën e pabarazisë që mund të vret qartë në rritjen e pasigurisë për ushqim dhe migrim. Dhe me këtë informacion të nderuar shikues, përmbyllim këtë edicion të lajmeve. Mos harroni zhvillimet 3 i keni në KlanKosova.tv. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.